Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma, mirë se vini në editorin qëndror informativ këtu në ekranin e News 24 në lajme do të ndiqni. SPAK po përdoret për të marrë peng pluralizmin, Meta sulmon sërish kreun e SPAK duke i quajtur kushëriri Nureddinit, sipas të cilit duan të rëmbejnë drejtimin e partisë së Lirisë. Berisha jashtë grupit e partisë demokratike e kuvendi, thot Bardi, ktheu të përjashtuari gjatë kësaj legislature i shkuar ministri nuk ishte pjesë. Rëmbeu nipin e mitur dhe nuk tregon vendodhjen, arrestohet 58 vjeçari, nëna në lot, shprehet dua të më sjellin djalin. Vrau baban dhe vëllane ish gruas në gusht të vitit 2022, gjukata e lezhës dënon në burg për jetë besnik Pjetrin. Bashkia e Fierit krijon një kompani për menaxhimin e incineratorit që nuk djeg, shkarkohet në kryetari, filmoi mbledhjen. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Europës, Asamblea Parlamentare voton sot, rëzot propozimi e sërb që kushte jetë asociacioni, vjojnë prej disa orësh diskutimet. Kryeministri i Izraelit thot, sulmi iranian do marrë përgjigje, udhëheqësit europian dhe SBA bëjnë thirrje për vetë përmbajtje. Union fillimisht me titujt kryesor të lajmeve, do të vijoj më tej me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ilir Meta shpërson tonë dhe akuzat ndaj kreut të SPAK Altin Dumani duke e cilësuar vrasës të pluralizmit politik. Mëtej Meta tha se Dumani ka në plan që t'i marrë atij partinë e Lirisë. Meta mëtej paralajmëroi drejtuesin e SPAK se duhet të sillet si një prokuror me mendësinë komuniste. Unë jam Ilir Meta, o super budallënj e super tarallak. Kudo ku jeni, në politik edhe në SPAK. Ilir Meta shpërson tonet ndaj kreu të SPAK Altin Dumani, duke deklaruar se nuk priste gjë tjetër nga kreu i prokurorisë posaçme, vetëm të mohonte deklaratat e bëra nga ai, se ka takuar ish zyrtarin e FBI-s me Gonigal. Pse ça prisni ju të thotë kushuriri Nureddinit që ka takuar me Gonigalin? Këtë prisni ju. Afërmendsh që askush nuk e pretë. Pse ça prisni ju të thotë kushuriri Nureddinit që ka vajtur në fier disa herë tek zoti Kastrioti Ismaili dënuar në atë kohë, duke i lutur që donte dëshmi kundër Ilir Metës president, pse Ilir Meta mbronte gjykatën kushtetuese në mënyrë që ai të dilte nga burgu. Me ironi kreu i Partisë së Lirisë u shpreh se ka më shumë respekt për Nureddin Dumanin, që sipas tij është kushuri i Altin Dumanit. Nureddini vërtet ka bërë vrasjet që i ka pranuar vet, por ky karajfil kujton se mund të bëhet një vrasës i suksesshëm i pluralizmit politik në vend. Sipas Metës, ka një plan të Altin Dumanit për t'i marrë atij drejtimin e Partisë së Lirisë. Partia e Lirisë është këtu. Një kështjell e pamposhtur e pluralizmit politik. Është e gatshme t'i tërgojë vendin. Kujdo që kujton se me kushurinë e Nureddinit mundet të marrë drejtimin e Partisë së Lirisë dhe që kushurinë e Nureddinit na bëhet një Di Pietro. Di Pietro përfundoi në një hajdut ordiner. Meta deklaroi në konferencën me gazetarët se ka marrë paralajmërime nga Dumani, i cili sipas tij nëpërmjet personave të tretë i ka thënë se kreu i PL-s i ka punë të keq. E të më dërgoj mua i patronazhist, e të më thot, i ke ti si Albena Meta, ku ke nëjmik në një gjithë se i ke punë të keq. A i të ketë kujdes se ku do t'iki në qofë se vazhdon me veprimet paligjshme, mafioze, e në qovë se vazhdon edhe ka të mendësi policeske dhe komuniste se gjukata afrmendsh vendos ato që thot prokuroria. Ka 300.000 vojokusha partia e Lirisë. Kreu i PL-s përsëriti edhe njerë se konventa e partisë e Lirisë do të luftoj nepotizmin në partin që drejtohet prej ti. Me këto ndryshime në statut, pritet që edhe Monika Kryemadhi të mos jetë më në strukturat drejtuese të partisë. Drejtuesi i prokurorisë posaçme antikorrupsion Altin Dumani ka reaguar pas akuzave të kryetarit të Partisë së Lirisë Ilir Meta se ky i fundit është takuar me Charles McGonigal dhe më pas ka nisur hetime për ish presidentin. Dumani në një reagim për mediat ka theksuar se nuk e njeh Charles McGonigal dhe nuk e ka takuar kurrë atë. Sipas kreut të SPAK gjithçka është thënë në media është në vazhdon e akuzave që bëhen ndaj institucionit që ai drejton.
Unë nuk e kam takuar kur me Gonigo. Gjithçka është thënë në media është në vazhdim akuzave të vazhdueshme të pa baza që bëhen për institucionin që unë drejtoj. Nuk ka pasur asnjë arsye për të takuar me Gonigo, as nuk e kam njohur kur dhe emrin ja kam dëgjuar pas publikimeve në mediat shqiptare, thuhet në reagimin Altin Dumanit. Me një praktik të pa precedent, ku medias dhe publikut ju mbyllën dyert, këshilli bashkiak i Fierit miratoi vendimin për ngritjen e një kompanie publike e cila pritet që të menaxhojë mbetjet e qarku dhe incineratorin ende të pa përfunduar të Fierit. Mbledhja u shoqërua me tension dhe u pasua me shkarkimin e nën kryetarit të këshillit, Endri Jaupaj. Motivacioni për shkarkimin ishte filmimi prej tij mbledhjes së këshillit bashkiak, e cila duhet të jetë e hapur për publikun. Në një mbledhje me dyert të mbyllura, Këshilli Bashkiak i Fierit miratoi me limitin e korumit të nevojshëm prej 31 votash, krijimin e një shoqërie që do të menaxhojë mbetjet e qarkut dhe inceneratorin ende të papërfunduar të Fierit. Bashkia do të jetë aksionerja kryesore e shoqërisë me 51% të aksioneve. Në projekt vendimin që Rrjeti Birna disponon, thuhet se është e domosdoshme regjistrimi i shoqërisë, me qëllim që kur gjyqi për inceneratorin të përfundojë, të bëhet kalimi te bashkitë. Por përfaqësues e opozitës akuzuan se ky ishte vijimi i skandalit dhe se vendimi po merri në errësirë, pa informuar këshillin mbi situatën në të cilën ndodhej fusha e mbetjeve dhe i ashtu quajturi inceneratori Fierit. Kërkesa e këshilltarëve të djathtë u përball me indiferencë nga shumica. Ky e fundit madje votoi një vendim për shkarkimin nga detyra të nën kryetarit të këshillit, përfaqësuesin e opozitës Endri Jaupaj, të cilin ironikisht e akuzoi se e po filmonte mbledhjen. Vendimi parashikon që Bashkia e Fierit do të kontrollojë si aksionere në shumicë shoqërinë që u pagëzua si shoqëria e trajtimit të mbetjeve urbane të qarkut Fier. Sipas këtij vendimi, Bashkia e Fierit do të rron 50.78% të vlerës së aksioneve. Në kapitalin themeltar të kësaj shoqërie, Bashkia Lushnje do të rron 25% të vlerës së aksioneve. Bashkia Fatos dhe ajo e Divjakës do të rrojnë nga 7.03% secila dhe Bashkitë Roskovecit dhe Mallakastrës jam pronare përkatësisht me 5.27% dhe 4.69%. Sipas vendimit, administrimi i inceneratorit duhet të bëhet pas heqjes së sekuestros nga GKK-ja. Afera inceneratorve në Tiranë, Fier dhe Elbasan u ka kushtuar deri më sot taksa paguesve shqiptar rreth 150 milion euro, ndërsa një numër i lartë zyrtarësh publik janë në akuzë ose janë shpallur fajtor për veprat penale të korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të produkteve të veprës penale. Pas braktisjes nga socialistët të Komisionit Tetimor Parlamentar për vjedhjen e të dhënave nga sistemi TIMS, përplasja midis palëve po zhvillohet në distancë. Ervin Saljani akuzon mazhorancën se ka për qëllim vetëm të bllokojë hetimet për vjedhjen e të dhënave sensitive të shqiptarëve, ndërsa Toni Gogu shpreh se demokratët po shkelin ligjin në këtë komision. Kryetari i Komisionit Hetimor Parlamentar për hetimin e sistemit TIM, Ervin Saljani, u shpreh për media se në mbledhjen e SHN-s, socialistët treguan edhe një herë se nuk kanë vullnet për të çuar përpara hetimet për akuzat e vjedhjes së të dhënave nga sistemi TIMS. Sipas tij, kërkesa e socialistëve për të anulluar një votim të kryer është gjesharake dhe absurde. Dje, përfaqësuesit e Partisë Socialiste arritën në një absurd ku kërkonin të anullohej votimi i mbledhjes së kaluar të komisionit hetimor me arsyetimin sa fëminor, paq edhe qesharak se kishin qenë në tualet. Ndërkohë që sot u bën përsëri dëshmitar të një ngjarje tjetër, ku nën kryetari i këtij komisioni thotë që nuk duhet që ky komision hetimor të bëjë kërkesa për informacion. Deputetit demokrat akuzon kolegët e tij se kanë për qëllim vetëm të bllokojnë hetimet, pasi edhe nga prokuroria është bërë qartë se ka pasur ndërhyrje në të dhënat sensitive të shqiptarëve. Është e qartë dhe është plotësisht i kristalizuar shqetësimi që ka Partia Socialiste dhe qeveria dhe barrikadimi që po i bëjnë deputetët e Partisë Socialiste dhe qeveria hetimit parlamentar për të mbrojtur një grup të pretenduar kriminal i cili është vendosur qëllimisht në pozicionet më të rëndësishme të policisë shtetit për të ndryrë në sistemin TIMS. Më herët reagoi edhe nën kryetari i Komisionit Hetimor Toni Gogu, i cili thotë se largimi i socialistëve nga mbledhja lidhet me faktin e shkeljes së ligjit nga demokratët.
Të shohësh kryetarin në një komisioni hetimor që injoron hapur jo vetëm ligjin e komisioneve hetimore, por edhe ligjet e logjikës së thjesht njerëzore, duke mos janë nënshtruar vendimarrjen votimit, edhe i kalon dhimbjen për ligjin e shkelur, dje u larguam pasi me keqardhje konstatuam se si ligji shkelej si të ishte bishti një cigareje që e këndezur sa për të kaluar mërzitjen apo sëkëldin e radhës, shkelej me këmbë, me duar e me fjalë. U larguam sepse largimi ishte e vetmja mënyrë për të ndalur shkeljen e ligjit. Ish kryeministri Sali Berisha mbetet jashtë grupit parlamentar të Partisë Demokratike, megjithse kuvendi me kërkesë të Gazmend Bardit ktheu në grup gjithë deputetët të përjashtuar nga Basha. Arsyen se përse Berisha mbeti sërish i përjashtuar, kuvendi e shpjegon se me kërkesë të Bardit në grup janë kthyer të gjithë deputetët që kanë qenë antarë që prej nisjes së kësaj legjislature, pra më shumë më 10 shtator. Në njoftimin për shtypin, kuvendi thekson se Berisha nuk ka qenë antar i grupit që prej nisjes së legjislaturës dhe përjedhoi ka mbetur sërish jashtë. Në 9 prill të këtij viti kuvendi është njoftuar nga zoti Gazmend Bardi mbi revokimin e të gjitha vendimeve për masa disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Deputeti Sali Berisha prej fillimit të legjislaturës nuk ka qenë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sali Berisha u la jashtë grupit parlamentar të PD-s më 9 shtator kur Lulzim Basha përjashtoi pas shpalljes së tij non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke qenë se kjo legjislatur ka nisur më 10 shtatori, ish kryeministri ka mbetur sërish i përjashtuar nga grupi. Komisioni Parlamentar i Ligjeve ka miratuar ndryshimet në ligjin për prefektin e Qarku që si pas Ministrit të Brendshëm ta ulën balla rrisin eficiencën dhe performancën e prefektit, por për opozitën nisma ligjore nuk sjell asnjë përmirësim në rolin e prefektit. Prefekti i Qarkut me ndryshimet e reja ligjore pritet të ketë atribute shtesë në ushtrimin e detyrës dhe përgjegjësive. Në prezantimin e projekt ligjit në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, Ministri Brendshëm Taulant Balla tha se domosdoshmëria për këto ndryshime ligjore vjen si nevojë për të rritur eficiencën dhe për të konsoliduar performancën e prefektit të Qarkut. Prefekti i Qarkut verifikon lishmërinë e akteve me karakter normativ të organit detyrisës vendore, duke nënvizuar spari pavarësinë e njësive të qeverisë vendore dhe mos pengimin e zbatimit, dhe po ashtu me propozim të prefektit Qarkut, dhe kjo është diçka që dua ta nënvizoj, ne ngrem pranë njësive të qeverisë vendore këshillat vendore të sigurisë publike. Opozita u shpreh kundër projekt ligjit. Krye grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardi tha se nisma ligjore propozuar nga qeveria nuk sjell asnjë përmirësim në rolin e prefektit. Propozimet që kanë ardhur në ligj janë tërësisht të panevojshme dhe sigurisht do të marrin votën kundër tonën, sepse nuk sjell asnjë përmirësim as të rolit të prefektit dhe as të kontributit që do duhet të jap prefekti në qeverisjen vendore në interes të qytetarëve. Ministri i Brendshëm Taulant Balla tha se nuk kishte as më të voglin ndyshim se do të kishte një reagim të tillë. Unë nuk kam ndonjë dyshim që ju votoni kundër pa ditur çfarë votoni, se kam shumë vite në kuvend. Pas replikave, opozita u largua nga mbledhja e Komisionit të Ligjeve, ndërsa majoranca miratoi vetëm me projekt ligjin, që është parashikuar të kaloj për votimin final në seancën plenare të sejntes. Zbardhet vendimi arsyetuar i gjykatës së posaçme për dënimin e të zgjedhurit të Imarës Fredi Beleri. Në vendimin e siguruar nga News 24, GKK rrëzon dy nga argumentet më të forta të mbrojtjes, duke cilësuar Belerin fajtor për korrupsion në zgjedhje. Në vendimin e arsyetuar për dënimin e Fredi Belerit, kryetarit të zgjedhur të Himarës dhe bashkëpunëtorit të tij Pandeli Kokaveshi, gjykata e posaçme rrëzon dy nga argumentet më të forta të mbrojtjes. Avokatët pretendonin se Arsen Rama, i infiltruar i policisë, nuk ndodhej në territorin e Himarës, ku pretendohet se ka patur takime me Fredi Belerin, takime gjatë të cilave është regjistruar audio dhe video, si dhe është fotografuar. Mbrojtësit e ngrinin këtë pretendim nisur nga analizimi tabulateve të telefonit, por gjykata në vendim thekson se lidhur me
pretendimet e mbrojtësit të pandehurit Alfred Beleri se shtetasi Arsen Rama nuk ndodhi në qytetin e Himarës në datën 10, 11 dhe 12 maj, kur janë zhvilluar takimet me të pandehurit Beleri dhe Kokaveshi. Gjykata vlerëson se ky pretendim është i pambështetur në prova. Referuar të dhënave të tabulateve të numrit në përdorim të shtetasit Arsen Rama, rezulton se në takimet e zhvilluara me të pandehurit, përkatësisht në datën 10 maj 2023 ora 8:40 deri në orën 8:48 ora 20:20 deri në orën 20:24 shtetasi Arsen Rama rezulton i loguar në territorin e Himarës dhe jo në ndonjë qytet tjetër, arsyeton gjykata. Duke u ndalur të regjistrimi audio dhe video i bisedave mes të pandehurve dhe të infiltruarit të policisë, gjykata arsyeton se avokatët nuk kanë ngritur asnjë pretendim për përmbajtjen e tyre dhe nuk kanë kërkuar dëgjimin e bisedave në seancë. Sa i përket pretendimeve në lidhje me kryerjen e pamjeve filmike, fotografike, ritranskriptimin e veprimeve të përgjimeve të pretenduara si të kryera në shkelje me ligjin, gjykata vlerëson se ky pretendim nuk është i pabazuar në ligj. Në çdo rast, palët edhe gjatë gjykimit në themel mund të dëgjojnë në seancë gjyqësore përgjimet për të cilat kanë pretendime. Mbrojtësit e të pandehurve të pyetur nga gjykata në seancën e shqyrtimit të provave shkencore, nëse kishin pretendime mbi përmbajtjen e përgjimeve dhe nëse donin të dëgjonin materialin audio-video, kanë deklaruar se nuk kanë pretendime mbi përmbajtjen dhe nuk dëshironin ta dëgjonin këtë material, thekson trupa gjykuese. Gjykata thotë se krijoi bindjen bazuar në prova e fakte, siç janë përgjimet audio dhe video mes të pandehurve me të infiltruarin, ekspertimi i telefonit të Arsen Ramës dhe rrëfimet e dëshmitarëve se Fredi Beleri dhe Pandeli Kokaveshi e kanë kryer veprën penale të korrupsionit zgjedhor. Beleri është dënuar me 2 vite burgim pasi premtoi 40.000 lekë për 8 vota, ndërsa Kokaveshi, që dorëzoi shumën e parave të infiltruarit, është dënuar me shërbim prove. Pas ankimimit të pandehurve kundër vendimit të gjykatës së posaçme, çështja pritet të shqyrtohet në apelin e posaçëm. Qeveria shqiptare ka rinovuar marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për forcimin e shtetit të së drejtës, qeverisjen e mirë dhe krimin e kushteve për rritjen ekonomike me bazë të gjerë dhe të qëndrueshme. Marrëveshja u nënshkrua nga Ministri i Financave Mete dhe Drejtoresha e USAID në Shqipëri, e cila u shpreh se ky është një moment kyç, teksa Shqipëria bën hapa përpara drejt Bashkimit Evropian. Qeveria shqiptare ka rinovuar marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për forcimin e shtetit të së drejtës, qeverisjen e mirë dhe krimin e kushteve për rritjen ekonomike në bazë të gjerë dhe të qëndrueshme. Gjatë ceremonisë zhvilluar në ambasadën amerikane në Tiranë, ministri i Financave Ervin Mete tha se rinovimi i kësaj marrëveshjeje është dëshmi e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara për Shqipërinë. Rinovimi i marrëveshjes deri në vitin 2030, duke e çuar vlerën e përgjithshme të financimit deri në 97 milion dollar, është një tjetër dëshmi e mbështetjes së vazhdueshme të qeverisë amerikane për Shqipërinë, një mbështetje e cila bëhet edhe më e rëndësishme përveç stadit në cilën ndodhet aktualisht vendi ynë në procesin negociatave dhe përpjekjet e tij për t'u ofruar më shpejt me Bashkimin Evropian. SBA ka qenë dhe vijon të jetë një nga mbështetësit më të mëdhenj të vendit tonë, jo vetëm sa i përket antarësimit në strukturat euroatlantike, por edhe sa i përket reformave të rëndësishme, siç është reforma drejtësia apo një sër reformash të tjera që po ndërmarrim. Nga ana e saj, drejtoresha e USAID në Shqipëri, Misher Kajase, quajti një moment kyç për vendin tonë, rinovimin e marrëveshjes. Ky është një moment kyç, ndërkohë që Shqipëria ndërmerr hapat e radhës drejt integrimit euroatlantik dhe antarësimit në BE. Ne jemi gati të kemi një aleat në çdo hap, ku sa e zgjeron dhe thellon marrëdhënien e bashkëpunimit me qytetarët dhe qeverinë e Shqipërisë. Që nga viti 1992, USAID ka investuar mbi 500 milion dollar në Shqipëri në mbështetje të pluralizmit politik, shoqërisë civile, qeverisjes vendore, sundimit të ligjit, sektorit energjetikës dhe shëndetësisë, si dhe rritjes ekonomike. Pas në shkrimit të marveshjes, Ministri Mete zhvilloj një takim edhe me të ngarkuarin me pun të ambasadës Amerikane në Tiran, David Wisner. Ndryshojmë temën e informacioneve. Një nën e vet 23 vjeçare në Durrës denoncoi rrëmbimin e djalit 3 vjeçar nga gjyshërit e tij nga ana e të atit, i cili ka ndëruar jetë më parë. Ata refuzuan që t'ia kthejnë vogëlushin nënës pasi e mbajtën gjatë fundjavës. Dhe tashmë prej 4 ditësh nëna nuk di asgjë për fatin e djalit, ndërkohë që policia ka ndaluar gjyshin dhe ka nisur kërkimin.
I e gjuni, 23 vjeçare, nëna e një fëmije të mitur vetëm 3 vjeçar, ka denoncuar në policinë e Durrësit rrëmbimin e djalit të saj nga ana e gjyshërve të tij. Prej 4 ditësh 23 vjeçaria Ile Gjuni nuk di asgjë për fatin e voglushit të saj. Gjyshërit refuzuan të kthejnë 3 vjeçarin në shtëpi pasi kaluan fundjavën me të, ashtu siç bënin prej një viti e gjysmë, që kur djali i tyre dhe bashkëshorti 23 vjeçares humbi jetën në një aksident automobilistik. Prej vdekjes së bashkëshortit e reja u kthye në shtëpinë e prindërve dhe her pas here dërgonte voglushin të takonte gjyshrit, por këta të fundit kishin filluar të pretendonin që fëmia të jetonte me ta. Në vizitën e fundit, ata jo vetëm që nuk pranuan ta kthejnë të miturin tek nëna, por as nuk tregojnë se ku e kanë dërguar. 58 vjeçari Recep Gjuni u ndalua nga policia, por refuzon të tregojë vendodhjen e nipit. U bën sot 4 ditë, më ka marrë çetë shtunën në mëngjes edhe sa kanë sjell. Edhe ato duan që të marrin Gjuni, që në fillim nuk ma jepnin Gjuni, kam mik me zor. Ato s'pranoni, thonë që tri me ne, e ka marrë mëngjes edhe se kanë sjell. Pastaj ku shkon ora që të ma sjellin orën 3, i marrë telefon ku jeni, pse s'keni ardhur, thonë që s'ta sjelli më. Tyre ke policia, i ka ke shtëpia ati, nuk ishte, pastaj erdha denoncova. Po ai nuk tregon se ku është fëmia. Thotë që nuk e di, do të thonë që gënjet. E alarmuar dhe me lot në sy, për fatin e voglushit, nëna kërkon ta ketë sa më pranë atë. Dua qunin tim, që asnjë gjë, ma sjellin qunin tim, që shteti, policia, gjithë ma sjellin, që po bëhet që 4 ditë që nuk është këtu, që së këmpa ku është, të gjalla, po jo, kanë marrja shtetit, që dua fëmin tim, dua që të gjesa me shpejt, gjohen gjithë, shtetë që ka, që të sjellin fëmin, që 4 ditë që nuk është. Policia ka nisur kërkimet për gjetjen e voglushit, për të cilin ende nuk ka asnjë informacion. Gjykata e Lezhës ka dënuar me burgim të përjetshëm Besnik Pjetrin, i cili në muajin gusht të vitit 2022 vrau ish vjerrin dhe ish kunatin në fshatin Grykzez të Lezhës. Besnik Pjetri u shpall fajtor për veprën penale të vrasjes dhe armbajtje pa leje. Në vitin 2022, pas një konflikti me familjen e ish gruas, Pjetri shkoi në banesën e ish vjerrit dhe ish kunatit, Pjetër dhe Gent Perjaku, të cilët i qelloi me breshëri arme duke i lënë të vdekur. Policia e Durrësit arrestoi një prej pengmarrësve të dy vëllezërve, Indrit dhe Gentian Veqiraj. Ngjarja e ndodhur në tetor të vitit 2022. Vejdolli, i cili njihet si krau i djathtë i Rumit të Shijakut, ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e Durrësit kishte caktuar ndaj tij masën arrest në burg për heqje të paligjshme të lirisë. Arrestohet një prej pengmarrësve të dy vëllezërve, Indrit dhe Gentian Veqiraj. Ngjarja e ndodhur në tetor të vitit 2022. 33 vjeçari Agron Bejdolli, shpallur në kërkim, u arrestua nga sektori i krimeve të rënda në Durrës, në kuadër të mega operacionit të koduar sundimi i ligjit. Bejdolli ishte shpallur në kërkim kombëtar, pasi në maj të 2023-shit, gjykata e Durrësit caktoi ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale heqje paligjshme lirisë kryer në bashkëpunim. Bejdolli njihet si krau i djathtë i Aleksandër Lahos, i njohur si Rumi Shijakut, me precedente shumë të kriminal. 33 vjeçari Bejdolli u arrestua në shtëpinë e një kushëriri të tij në spital të Durrësit. Në tetorin e vitit 2022, Bejdolli në bashkëpunim Aleksandër Lahon morën peng dy vëllezrit Indrit dhe Gentian Veqiraj, teksa ata udhëtonin nga Durrësi në drejtim të Tiranës. Në autostradë një automjet u preu rrugën pra mbikalimit të Maminasit. Indrit Veqiraj u mbajt peng për disa minuta dhe autorët e lëshuan pasi kishin ecur rreth 500 metra dhe më pas dy vëllezrit denoncuan ngjarjen në komisariat. Ditën që dy vëllezrit Veqiraj u morën peng, kishin nisur të vrisnin dy persona, porosia për të cilën ishte dhënë nga efektivi i burgjeve Flamur Bejko, i cili kishte konflikt me shtetasit që do të vriteshin. Një ngjarje e shëmtuar është shënuar në fshatin Mengël të Elbasanit, ku një 31 vjeçar me aftësi të kufizuara ka rënë prej abuzimit seksual nga dy persona. Ishte nëna e 31 vjeçarit që denoncoi në polici ngjarjen e rënë që mendohet se ka ndodhur përpara 12 ditësh. Pas kësaj policia prangosi abuzuesit me iniciale BJ 44 vjeç dhe 59 vjeçarin Rëballa. Gjatë marrjes në pyetje njëri prej tyre pranoi se e kanë zhveshur djalin, teksa ky i fundit u dërgonte kafene në vendin ku punonin si roje, pra një objekti privat. Policia dhe psikologët po punojnë për marrjen e mëtejshme në pyetje të 31 vjeçarit, i cili vuan nga epilepsia dhe është me pravambetje të rëndë mendore.
Zbulohet në zonën e Yzberishtit në Tiranë një bazë e falsifikimit të dokumenteve. Policia arrestoi në flagrancë dy organizatorët e kësaj veprimtarie kriminale dhe një shtetas që u kap duke marrë një certifikat pronësie false. Në kuadër të këtij operacioni u sekuestruan 37 vula të falsifikuara të institucioneve të ndryshme shtetërore brenda dhe jashtë Shqipërisë, dokumente të paplotësuara dhe 210 shishe me verë të kontrabanduar. Në pranga ka rënë bashkëpronari i subjektit Çlirin Bregu, i dënuar më parë ndër të tjera edhe për kontraband dhe punonjësi i tij Arben Rushiti. Ndërsa shtetasi Fatos Shiba u kap duke marrë një certifikat pronësie false. Gajtimet ka rezultuar se shtetasi Çlirin Bregu dhe Arben Rushiti, nëpërmjet vulave false të institucioneve të ndryshme shtetërore brenda dhe jashtë Shqipërisë, ju siguronin leje qarkullimi, libreza, deklarata notariale, dokumente shkollore dhe dëshmitë aftësive profesionale shtetasve të ndryshëm. Materialet procedurale i kaluan Prokurorisë të Tiranës për veprime të mëtejshme. Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës pritet të hedhë në votim raportin për antarësimin eventual të Kosovës në këtë organizat gjatë seancës plenare që vijon prej disa orësh. Raportin për Kosovën u përpilua nga deputetja greke Dora Bakojanis, ndërkohë që Serbia ka zhvilluar një fushat për të bindur deputetët e kësaj organizate që të votojnë kundër. Nëse Asambleja Parlamentare voton pro antarësimit të Kosovës, çështja kalon në duart e ministrave të jashtëm të Këshillit e Europës. Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës do të hedhë në votim raportin për antarësimin eventual të Kosovës në këtë organizat gjatë seancës plenare që do të mbahet sot në Strasburg. Bëhet fjalë për votimin e një opinioni pozitiv sa i përket antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, në organizatën e cila kryesisht merret me të drejtat e njeriut dhe zhvillimin e demokracisë, raporton Radio Europa Lir. Raporti u përpilua nga deputetja greke Dora Bakojanis, dhe drafti i këtij raporti ishte miratuar në mars nga Komiteti për Politikë dhe Demokraci i kësaj organizate. Për të miratuar nga Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës, duhet të sigurohet një shumicë prej 2/3 të votave të antarëve të pranishëm në mbledhje. Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës përbëhet nga deputetë të cilët vinë nga parlamentet nacionale të vendeve antare. Deputetët nga Kosova dhe Serbia kanë bërë përpjekjet e fundit për të bindur deputetët që në numër të madh të votojnë në favor të tyre. Serbia kundërshton antarësimin e Kosovës në këtë organizat. Nga Kosova në selinë e Këshillit e Europës ndodhet një delegacion i Kuvendit të Kosovës, ndërsa takimin në nivele të ndryshme ka mbajtur edhe ministrja e jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla. Nëse Asambleja Parlamentare voton pro antarësimit të Kosovës të martën, atëherë çështja kalon në duart e ministrave të jashtëm të Këshillit e Europës, të cilët duhet të vendosin përfundimisht nëse Kosova do të bëhet antarja më e re organizatës. Komiteti për çështje politike dhe demokraci në Këshillin e Europës ka hedhur poshtë të gjitha amendamentet që u propozuan nga delegacioni serb dhe disa deputet italian dhe një hungarez që themelimi asociacionit të komunave me shumicë serbe të bëhet kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Me shumicë votash u refuzuan të gjitha amendamentet e propozuara nga delegacioni serb dhe deputetëve italian. Kjo u konfirmua edhe në mediat serbe. Diskutimi për kërkesën e Kosovës për të pranuar në Këshillin e Europës vjen prej orës 16:30 minuta në Asamblen Parlamentare. Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës në Strasburg ka votuar propozimin e kreut të Partisë Demokratike Lul Zimbasha për konfiskimin e aseteve shtetërore ruse dhe përdorimin e tyre për rindërtimin e Ukrainës. Lajmin e ka dhënë vetë Basha përmes një videoje në rrjetet sociale teksa përshëndet vendimin. Dashur miq, ju përshëndes këtu nga aula, nga agora e Parlamentit Europian, ku Asambleja Parlamentare sapo ka votuar unanimisht propozimin tim, rezolutën për konfiskimin e aseteve ruse dhe vendosjen e tyre në dispozicion të rindërtimit të Ukrainës dhe po kështu rekomandimin që Këshilli i Europës të ngrejë pavonesë një komision ndërkombëtar të pretendimeve të Ukrainës për dëmet e shkaktuara nga agresioni rus dhe një fond ndërkombëtar për depozitimin e gjithë aseteve të ngrira ruse
mbi 300 miliarde euro dhe për dorimin e tyre pra për rindërtimin e Ukrainës. Vot unanime pra, miqdashur, një surprizë e këndshme, 134 vota për rezolutën, 137 vota për rekomandimin, duhet 2/3 e votave për rekomandimin. Jam thellësisht i lumtur dhe krenar që kjo rezolut mbart flamurin shqiptar. U përkujtua këtë të martë në qytetin e Kukësit 25 vjetori eksodit të qytetarve të Kosovës nga represioni serb. Në ndërim të kujtimit të të rëmve të luftës, qytetarët e përshkuan më këmbë kufirin Kosovë-Shqipëri, teksa u mirëpritën si 25 vite më parë nga qytetarët kuksian. Çdo 16 prill shumë qytetarë të Kosovës rikthehen në Kukës për të përkujtuar eksodin e vitit 1999, ku gjetën mikpritjen dhe bujarinë si vëllezërve të tyre në kulmin e agresionit serb. Në kujtim të atyre viteve, në qytetin e Kukësit u çel një ekspozitë e cila përmes fokusit të fotografisë risjell në kujtesë eksodin e shqiptarëve të Kosovës. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Petrit Malaj, e cilësoi 16 prillin si ditën që bëri bashkë shqiptarët për te kufive politik, si dhe ditën që duhet të gëzojmë për të mbijetuarit e luftës. Ky ka qenë një moment shumë i trisht në vitin 99, shumë i trisht. Kaluan 25 vjet. Sot është një moment i gëzuar, sepse ne gëzojmë pikërisht atë që populli shqiptar tregoi në vlerat e tij të dashurisë, të humanizmit edhe të vllazërisë që ka me pjesën tjetër të anës kufirit, pra me shqiptarët, me vëllezërit dhe motrat tona të Kosovës. Kujtojmë vërtet me dhimbje ato ditë, por nga ana tjetër kujtojmë me dashuri dhe respekt edhe gjithë këta të mbijetuar, të cilët i qëndruan fort gjithë aty represionit të asaj kohë. Qytetarët e Kosovës e përshkuan më këmb kufirin Kosovë-Shqipërisë dhe ngritën disa çadra, si ato në të cilat u strehuan 25 vite më parë. Ata u pritën në Kukës nga kryetari i bashkisë Albert Halilaj dhe kreu i shoqatës Eksod 99, të cilët në ndërim të tyre kishin organizuar edhe një aktivitet festiv. Për rolin e tij në bombardimin e Serbisë dhe rrjedhimin e pavarësimin e Kosovës, një skulptor shqiptar i Kosovës po realizon një statuj për ish-kryeministrin britanik Tony Blair. Statuja pritet që të vendoset në qytetin lindor të Ferizajt më 12 qershor që shënon fundin e luftës së Kosovës 1998-1999. Agjencia e lajmeve Reuters i ka kushtuar një kronik ku thekson se të paktën 10 shqiptarë të Kosovës e kanë emrin Tony Blair, Tony ose Blair. Ndërsa skulptori Agon Qosa i dha disa nga preket e fundit një statuje të Tony Blair, a i mendoj për ato që ish kryeministri britanik kishte bërë për Kosovën një çerek shekulli më parë. Qosa dhe shqiptarët e tjerë etnik në Kosovë vlerësojnë Tony Blairin për rolin e tij udhëheqës gjatë një fushate bombardimi të NATO-s në vitin 1999 që ndaloi përparimet e forcave serbe dhe në fund e ndimoj Kosovën të fiton të pavarësin. 25 vjetë më vonë, Qosa po përfundon një statuj prej balte të përmasave reale të Blairit, e cila do të derdhet në bronz dhe do të vendoset në bulevardin Blair në qytetin lindor të Ferizajt më 12 qershor që shënon fundin e luftës së Kosovës 98-99, raporton agjencia lajmeve Reuters. Ka sill gjithçka prej kohës kur rënë moj men, kur në ato debatët që ka dalë, në ato kërkesat që i ka bo, që i kemi po në përlojme, to në stop më kanë sillë të farë mendimet, edhe në fund, mas gjithë shkaje që i kemi bo, ku menu që këto në qytetin tonë, ose në Kosovën tonë, këtë du të mërë dhe lumëtër, i gëzushëm, edhe është mesin tonë, është njeri maj pranushëm prej njerëzve të huj që i vinë këto. Më shumë se 13.000 shqiptarë të Kosovës u vranë në luftën e viteve 98-99, Blair, i cili ishte kryeministër i Britanisë së Madhe, nga vitin 97 deri në vitin 2007, mbështeti bombardimet e NATO-s ndaj Serbisë për të detyruar atë të tërhiqej nga Kosova. Sipas zyrës kombëtare të statistikave, më shumë se 10 persona quhen Tony Blair, Tony ose Blair në Kosovë. Bill Clinton, i cili ishte president i Shteteve të Bashkuara, në kohën e fushatës së bombardimeve të NATO-s, ka gjithashtu një statuj në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinë. Kur Tony Blair Gashi lindi 2 vjet pas luftës, babai i tij,
nuk kishe dyshim që djalit e tij të parë i vinte emrin e Blair. Gashi tani 22 vjeç, ishte 9 vjeç kur takoi Blairin e vërtet në Prishtinë, duke theksuar se ishte ndier shumë mirë për këtë takim. Njemi me zhvillimet nga bota, Sulmi Iranian me raketa dhe dron da Izraelit do të përballet me një përgjigje, deklarui kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu, teksa qytetarët e vendit të tij dhe ndërkombëtar janë në pritje të një vendimi. Presidenti francez Macron, kancler gjerman Olaf Scholz dhe sekretari jashtëm britanik David Cameron i bën thirrje Izraelit për vetëpërmbajtje. Ne nuk duam të shohim një konflikt rajonal, deklarui zëdhënësi i shtëpisë së bardhë. Izraelitët, por edhe ndërkombëtarët janë në pritje të një vendimi nga qeveria Netanyahu për mënyrën se si do t'i përgjigjet sulmit të parë të drejtë për drejtë të Iranit me dronë dhe raketa natën e së shtunës. Kryeministri Netanyahu të hënën thirri sërish kabinetin e tij të luftës për herë të dytë në më pak se 24 orë për të vlerësuar një përgjigje ndaj sulmit. Lëshimi kaq shumë raketave dhe dronëve në territorin izraelit do të përballet me një përgjigje, tha Netanyahu, në bazën ajrore Nevatim në Izraelin jugor, e cila pëstoj disa dëme në sulmin e së shtunës mbrëma. Presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe sekretari jashtëm britanik David Cameron i bën thirrje Izraelit për vetëpërmbajtje, ashtu si dhe sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Zëdhënësi i sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë John Kirby refuzoi të hënën të thoshte nëse Biden i kërkoi Netanyahut në bisedime të shtunën që të ushtroi përmbajtje në përgjigje ndaj Iranit. Ne nuk duam të shohim një luftë me Iranin, ne nuk duam të shohim një konflikt rajonal, tha Kirby në një konferencë, duke shtuar se i takon Izraelit të vendos nëse dhe si do të përgjigjet. Megjithatë, disa analistë thanë se administrata Biden nuk kishte gjasa të ndërmerrte veprime dramatike sanksionesh mbi eksportet e naftës të Iranit për shkak të shqetësimeve rreth rritjes së çmimeve të naftës dhe zemërimit të blerësit kryesor Kinës. Sulmi hakmarrës i Iranit, duke përfshirë më shumë se 300 raketa dhe dron, shkaktoi dëme modeste në Izrael dhe plagosi një vajzë 7 vjeçare. Shumica u rrëzuan nga sistemi mbrojtës i Iron Dome i Izraelit me ndihmën e Shteteve të Bashkuara, Britanisë, Francës dhe Jordanisë. Në Gaza, ku më shumë se 33.000 palestinez janë vrarë në ofensivën izraelite, sipas shifrave të Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, veprimi i Iranit u prit me duar trokitje. Të hënën filloi gjyqi historik penal në ish-presidentit Donald Trump në akuzat për falsifikim të dhënave të biznesit me qëllimin për të fshehur pagesat në këmbim të heshtjes së aktores të filmave pornografik Stormy Daniels mbi një lidhje të dyshuar jashtëmartësore me të. Gjyqi filloi me procesin e vështirë të përzgjedhjes së juris. Të hënën nuk u zgjodh asnjë antar dhe përzgjedhja pritet të rifillojë të martën. Trump është ish-presidenti i parë amerikan që përballet me akuza penale dhe nëse dënohet rrezikon të vuajë dënim me burg. Gjyqi zhvillohet në një kohë që Donald Trump garon për të rimarrë drejtimin e shtëpisë së bardh. Është një mashtrim, është një gjuhë e shtrigash për qëllime politike, tha Trump pasi la sallën e gjyqit. Një ndërtesë e shekullit të 17 në kryeqytetin e Danimarkës, Kopenhagen, u përfshi nga zjarri duke u shkrumbuar. Të gjithë brenda ndërtesës mundën që të largoheshin dhe njerëzit nxituan për të shpëtuar disa nga pikturat historike të saj. Ministri danez i kulturës tha se 400 vjet trashëgimi kulturore ishin shkrumbuar. Një zjarr shpërtheu në ndërtesën e bursës së vjetër të Kopenhagen një të martën, një nga ndërtesat më ikonike të kryeqytetit danez, duke përfshirë majën e saj e cila u shemb, nuk pati raportime për të lënduar gjatë kësaj ngjarje. Ndërtesa historike, maja së cilës ishte në formën e bishtit të dragojt, ishte në rinovim kur shpërtheu zjarri. Ndërtesa e shekullit të 17 është nga më të vjetrat e qytetit. Të gjithë brenda ndërtesës mundën të largoheshin dhe njerëzit nxituan për të shpëtuar disa nga pikturat historike të saj. Ministri i Kulturës Jakob Engel Schmidt tha se 400 vjet trashëgimi kulturore daneze ishin përfshirë nga flakët. Ndërtesa nuk strehon më bursën daneze, por shërben si seli e dhomës daneze të tregtisë. Policia e Kopenhagenit u kërkoi njerëzve që të shmangin drejtimin e automjeteve në pjesën e brendshme të qytetit.
Aeroporti i Tiranës nis fluturime direkte për në Amsterdam dhe Transavia. Kjo linjë shënon një tjetër moment të rëndësishëm për Tiranë, që vazhdon të zgjeroj hartën e destinacioneve direkte dhe të rris numrin e kompanive ajrore prestigjioze ndërkombëtare që operojnë në Shqipëri. Qytetarët shqiptarë mund të udhëtojnë direkt drejt Amsterdamit fal fillimit të operimit të linjës ajrore të mirë njohur Transavia. Me këtë rast, në pistën e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës u zhvillua një ceremoni mirësardhjeje. Linja direkte drejt Amsterdamit shënon një tjetër moment të rëndësishëm për Tiranë që vazhdon të zgjeroj hartën e destinacioneve direkte dhe të rris numrin e kompanive ajrore prestigjioze ndërkombëtare që operojnë në Shqipëri. Marcel Denoi, drejtori i përgjithshëm i Transavia, u shpreh se shenjë të ardhme të shkëlqyer dhe një bashkëpunim shumë të frytshëm me aeroportin e Tiranës. Ne kemi nisur me tre fluturime në javë drejt Tiranës, të cilat shfaqin një potencial të madh. Më duhet të them, me këtë pritje të ngrohtë këtu në Tiranë, ne ndihemi kaq shumë si në shtëpi dhe presim me padurim bashkëpunimet e mëtejshme. Pierre Vittorio Farabi, drejtori operacional i aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, falenderoi kompaninë Transavia për fillimin e këtij bashkëpunimi. Kjo është një arritje që i lidh pasagjerët tanë jo vetëm me Amsterdamin, por edhe me destinacionet të tjera, pasi ky aeroport është një nga qendrat më të rëndësishme në Evropë. Shpresojmë që kjo linjë e re të hapë mundësi për shumë turistë nga Holanda dhe Evropa për të eksploruar Shqipërinë dhe bukuritë e saj të shumta, nga plazhet mbreslënëse deri tek udhëtimet manitse malore, nga fshatrat piktoreske tek një kryeqytet plot jetë ngjyra. Kjo arritje nënvizon besimin e kompanisë ajrore Transavia në potencialin e Shqipërisë si një qendër zhvillimesh të rëndësishme në fushën e turizmit. Një faktor i rëndësishëm i këtij besimi lidhet gjithashtu me rritjen dhe zgjerimin e kapaciteteve të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, fal vizionit dhe investimeve të Castrati Group. Ambasadori i Holandës në Shqipëri, Renaud Vos, shprehu kënaqësinë për fillimin e fluturimeve direkte drejt Amsterdamit. This will be an important step for... Ky do t'jetë një hap i rëndësishëm që Shqipëria të lidhet më mirë me pjesë të tjera të Europës dhe integrimi në këtë komunitet. Nëse mund të bëj një kompliment për aeroportin e Tiranës, kam parë një zhvillim befasues këto vitet e fundit, si në drejtim të linjave ajrore, por edhe në shërbimin ndaj pasagjerëve. Zoti Maksim Etemaj, drejtori i Autoritetit të Aviacionit Civil Shqiptar, u shpreh se sot Shqipëria ka lidhje pothuajse me të gjitha qytetet evropiane. Sigurojmë që aeroporti zhvillohet në infrastrukturën e kërkuar për të arritur kapacitetet duke plotësuar standarde kërkuara, sigurojmë të gjitha që qytetarët, pasagjerët të marrin shërbimin e duhur. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në korale në faqen tonë zyrtare të internetit balkanweb.com, ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miropafshim.